E jap leksion në kolegjin e mbrojtjes. Nga Bielorusia ata futën në dy drejtime. Një divizion. Kanë futur 40.000 veta. Nga Bielorusia, se ishte rruga më e shkurtër. Po. E futur nga... Po pra, shiko, do flasim prapa dhe të pajo që më ka bërë për shqypje është një vi fronti, 1.000 km e gjatë sa është Italia, nga fillimi në fund, që do me thënë një vi fronti e si e kohë shluftë dytë botërore, që ishe gjithë bota në luftë. Atere, shiko, shkenca ushtarake sovjetike është, ose më mi doktrina ushtarake sovjetike, bazohet është doktrinë sulmuse. Edhe në hapsirat e gjera, të fushës perëndimore, më falë veriore, e cila fillon nga Uralet dhe mbaron pa pengesa malore, përveç lumenjve, mbaron në Pirenej. E vërtetë. Kjo është ajo ultësira veriore, nga e cila kanë frikë dhe vetë rusët, kanë frikë edhe vetë gjermanët apo dhe francezët. E vërtetë. Dhe doktrina ushtarake. Kjo i shpjegon doktrinat e tyre. Kjo i shpjegon. Kjo i shpjegon përpjekjen e rusëve ta afrojnë kufirin në perëndim. Të largojnë kryeqytetin nga po, nga kjo është pra, kjo është kufirin nga kryeqytet. Dhe s'ka të bëj me armët, ka të bëj me historinë. Se dhe Napoleoni s'kishte të larkëdhja më e madhe, por ai shfrytëzoi ulësirën që kalon nëpërmjet Gjermanisë dhe Polonisë, Bielorusi për të vajtë Moskë. Pra kjo doktrinë është doktrinë sulmuese. Dhe bazuar mbi doktrinë sulmuese e kanë nxjerrë që në vitet 30, 1929 ka qenë një shkencëtar ushtarak rus me emrin Trëndafilov. Nxori konceptin e deep operations. Konceptin deep operations e përqendrim si një lloj blitzkriegu. Përqendro forcat edhe përparo sa më thellë. Dhe duke qenë sulmuese, gjithë këtë hapësirë 1.000 km gjatësi fronti, sulmuesi e ka avantajin të përqendrojë forcat e ti në çdo pikë të këtij fronti. Do me thënë, 1.000 km nuk është janë të mbuluara të gjitha me ushtarën? Nuk janë të mbuluara, janë të mbuluara me patrullime, janë të mbuluara me vëzhgim, kanë forca në thellësi, po jo në front, mund të mbajnë forcat përqendruara në thellësi për të mbuluar këtë. Padyshim që janë mbuluara. Të mbuluara janë ato pikat ku ata kanë ndërtuar operacionet sulmuese apo dhe mbrojtje. Do shkojmë